da, vazhdoj, na falë të Peronis. Pra kemi me 10 fishim të çmimit të bornave në krasi me tregun real. Ne kemi analizuar 205 produkte dhe në 205 produkte kemi vrejtur, në të gjitha produktet e analizuara, kemi vrejtur rritje prej 100% e me lartë. Dëmi financiar në këtë, për këto të ndere që janë analizuar është shumë i madhë. Nesër ne do të diskutojmë dhe do të kërkojmë përgjigje prej zyrtarve se si do të azilin këtë qështje, për shkak që kjo qështje vetëm sa është futur në një rrugë që nuk dilet lehtë për shkak të ndryshimit të ligjit për produkte dhe pajisje medicinale. Ky ndryshim i ligjit i ka sjell këto pasoja për shkak që ka krijuar monopolin në tregun farmaceutik. Janë fuqizuar 3-4 kompani farmaceutike, ndërsa janë dobësuar kompanitë vogla. Kompanitë e njëjta farmaceutike të cilat viteve të kaluara i kanë shitur barnat ta zëm për 70 cent për spitale publike, këtë vit i shesin ka 17 euro, kontratat janë 3 vjeçare.